Ahmet Xhemali be? Për pritim. Allah si ninjëm. Rëp, rëp! Mirë se keni ardhë. A, sot kena mu qa. Veç deshta me ju kallzu që unë marrë sot me t'jav lexue rregullat. A, janë të sene shumë me rëndësi. Do me thonë, ata janë gjashtë, na jena shtatë. Njoni pej neve ko mu bo refer. E pse s'po bash ti? Për edhe, që po doni me bo? Pse s'më, pse për ashtu, për ashtu s'po kallzojshi. S'po kallzojshi me marr kropsat, na? Po. E me t'ja nis me maru goblina këto. Po, se ky do mu ko kapiteni për qata. E, pa, që, qashtë bre, qashtë bre, qashtë bre, vjesa, vjesa ato jam. Mos sa e pati, por kë nuk është lojë. Me të ti marrin ti marrin atë si goblina, din atë ajo çika që është goblina atë që është e shtrime kështu, që e ka një del me onosh, edhe një për Heqe dhe heqe. Edhe procka këtu. Po, Apo del, pasri, ka dal. E, do më thonë kjo nuk është hajgare.